Një aksident i rënd ka ndodhur mbrëmjen e së shtunës në aksin Shkodër-Velipoj pranë vendit të quajtur Sektor. Automjeti tip Benz me targa AA377YZ me drejtues shtetasin Kastriot Arapi, 45 vjeç, banues në Tiranë, ka përplasur një motorciklet me drejtues shtetasin NM, 33 vjeç, si dhe pasagjere bashkëshortje shtetës JFM, banues në fshatin Reç Velipoj. Përplasja ka qenë rënd për çiftin e bashkëshortëve, të cilët kanë pësuar dëmtime të konsiderueshme në pjesë të ndryshme të trupit. Pasi ka kryer aksidentin, drejtuesi i automjetit jo vetëm që nuk është ndalur për t'ju ardhur në ndihmë të aksidentuarve, por ka tentuar të ikë edhe policisë. Kjo e fundit fal postoblokut të ngritur në fshatin e Trushit, 10 km larg vendit të ngjarjes, ka ndaluar automjetin që shkaktoi aksidentin dhe ka bërë shoqërimin e drejtuesit të automjetit, 45 vjeçari Arapi. Sipas policisë, 45 vjeçari në momentin e shoqërimit ka qenë në gjendje të dehur, ndërkohë çifti i aksidentuar është dërguar në urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës, ku edhe ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Ndërkohë në vend ngjarje ka nisur hetimet grupi hetimor, ku pas dëshmive të banorëve të zonës rezulton se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia te normave të lejuara të drejtuesit të automjetit, i cili në një moment ka humbur kontrollin e mjetit duke përplasur edhe motorcikletën dhe duke lënë të plagosur rënd dy persona.